Pra vleu të ndërshëm, faktikisht për çdo vjet, vitet shumë shpejt po kalojnë dhe ne po i përmbyllim ato. Dhe për fat të keq, shpeshher në vitin që vjen e quajmë vit të ri. A faktikisht ne vetëm se e shtojmë një vit në jetën tonë. Vit i ri është vetëm për ata të cilët kanë ditë me shfrytzu vitin e kaluar. Ata që janë të kënaqur me veprat e tyre që i kanë krijuar për Allahun e tyre. Viti i ri është për ata që Allahu Azogjel veprat e mira ja ka pranu dhe Allahu mëkatet dhe gjun nga gjunat i ka liru. Pra do leo të ndeshëm duat me pas kujdes për shkak se shpesher ne kritikomu përse s'kemi të drejt që aurojmë të qerve. Festat e fund të vitit apo festën e Krishtlindjes, kurse ata faktikisht ato ma tolerant, po na i festojnë bajramat festat e tona. Pra dhe o të ndërshëm duesht të dish arsien, për shkak se nuk kanë fenë Allahut Azogjel për arsien. Kush ka thonë që jo besimtarit s'ke du drejta me uru, ke drejta t'i vllai dashër me uru kur dale anë shtëpin e re, ke drejta me uru ati kur t'i linde një fëmijë, ke drejta me uru ai kur të martohet apo kur të korrizohet, ke drejta ai kur të bleje një vetur që të urojsh ati. Kemi të drejta vlelo të ndërshëm, jo që kemi të drejt, po pjesë e besimit ton është nëse i kena fqin që të sjell më mirë me to, që të sot lirëzohemi në këtë dunja me to, nëse janë të sëmur, na lejohet dhe preferohet që ne t'i vizitojmë ato. Kështu vepron te pejgamberi Allahu. Nëse kanë gjendje kritike që ti ndihmojmë ato, mirë po përse nuk na lejohet që ti urojmë festat e fund vitit vëllezër të ndershëm. E para çështje duhet me ditë se këto fest faktikisht nuk janë as të tyre. Këto janë festa pagane. Nga se Isa i bimin i Merjemit nuk ka lindë në stinën e dimrit dhe këtë e pohojnë dhe librat e tyre. Për çkak se hurmat nuk pjekën dimin vllai dashër musliman. O ti që e kompreson Kur'an i Kerimin, Allahu na tregon për këtë pejgamber të madh, që është pjesë e besimit ton, që ai ka lind midis verës, na tregon kur Merjemi u skaru me një skaj, e cila e pa vdekën me sit e ballit të saj. Allahu Azogjel i thot Merjemi shkune trungën e hurmit, do të bjene hurm e pjekur, hurmat nuk pjekën dimën vllai dashër musliman. Për këtë arsye kjo nuk është as lindja e Isait alayhiselam, e as forma që si e besojmë ne Isain e biri Merjemit, që është robi Allahu dhe i dërguari Allahu dhe do të zbresë në akhiri zaman. Dhe e besojmë se Isai biri Merjemës s'kan arrit që i futet të që ta kritzojmë. Ne e dojmë pejgamberin Allahu. Isai biri Merjemës ma shumë se ato që e dojmë, për shkak se ato në Danimarkë ja falën gjakin i sajt. Nëse ne vlejo të ndërshëm, jo që ja falmi gjakin, për ne nuk ja falmi as kuj që ja cenon derin i sajt a.s. Për ata njoni që kalojnë në islam, vlejo të ndërshëm, njoni kur kalojnë në islam e shkujti një libar që titulli këti libri thot e fitova Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për humbi sajt. E fitova Muhammedin sallallahu alaihi wasallam pa e humbi saj. Nga se pejgamberi Allahut thot unë jam ai cili më shumë e respektoi saj. Unë jam më parson ndaj saj ti biri Merjemës. Po gjithë pejgambert e kanë prej ardhen për një babë, pra e kanë një besim, një akide, një tauhid, një islam. Edhe pse nonat i kanë të ndryshme, do të thot shëriatët ndryshojnë, mirë po çështja e besimit nuk ndryshon vëllezër të ndershëm. Pra ti sa i biri Merjemit në akhiri zaman, kur të zbreze për veprën e parë do t'a banë, që do t'a thënë kriqin vëlletë të ndërshëm, atë biftan që janë gjithën Isait, të birit të Merjemit, dhe pretendua se është gjali Zotit, vëlletë të ndërshëm dhe gjën e pejgamberi Allah, që ka thot që transmiton nga Allahu Azogjel, që thot Allahu Azogjel më ofendoj biri Ademit, dhe më përgjënjështroj biri Ademit, si ka të tankuan biri të Ademit të ofendon, si ofendon njeriu Allahun e vetë, si ofendon njeriu Zotin e vetë, thot Allahu Azogjel më ofendoj, kor më gjiti biftan se unë kam fëmi, Allahu nuk i takon të ketë fëmi, Allahu ehad, kol hu Allahu ehad, Allahu samed,
Allahu është i vetmi, s'ka shoq, s'ka bashkëshorte, s'ka fëmijë. Allahu Somed, Allahu s'ka nevojë për askën, të gjithë janë të nevojshëm për Allahun. Lem yelid wa lem yulad, s'ka lind Allahu. E as pe Allahu askush s'ka lind. Wa lem yakul lahu kufuwan ahad. Askush si për njët Allahut Azogel. Pra e para që është qëllë dhe të ndërsh. Ne e dim dhe jemi flotësisht të vendishëm se kjo të fesë dhe nuk janë as të krishterve për çka këse Isai a.s. ka lindën në verë e nuk ka lindën në dimër. E dita nga jo dhe këtë me parashtroj pyqe që presë përgjigje pre atinve që i takojnë kësaj fe. Bredhi çka ka të boj me Isai në dhe fe në krishterë. Bredhi çka ka të boj, leo të ndërshëm s'ka as një lidhje bredhi me çështjen e krishterizm. Mirë po romakët e lasht, romakët e vjetër ishin pagona, dhe kur kaluan krishterizm, i bajtën do adete si që i kemi bajtë edhe nes ishin gjergje, shmitri që e kena bajtë për para, i kemi bajtë do adete të huja që s'kan qenë pjesë e jona. Për këtë arsye dhe ato i bajtën mirë po, për fat të keq priftët nuk rezistuan këtë çështje dhe u pajtuan me një realitet i cili ishte i illt në gjuhën e parë të atinve, e pastaj me kalimin e kohës faktikisht u bë pjesë e besnitëve të tyre. Pra bredhje a di çka do me thonë, dhe pse bredhi është madhru te paganët dhe a konsideru një lloj zoti, për çka këse bredhi ka thonë i ka gjethët e gjelbër ta, dhe dimni s'ka mujnë që ta thonë gjelbër, që ta thonë bredhin, që t'ja thonë gjethët. Pra e kanë pretendu se është një pem e shenjë dhe nuk i me një shtëpi, vetëm se e shenjë të ronë atë shpi, nga se i ka rezistu dimrit ata që e besoshin dritën, apo zot që e konsideroshin dritën. Ata e manifestonin për 25 djetor dhe një janar. A di përse? Për çka këse ta shfilon mu zgjatë dita edhe mu shkurtu në utë. E çka ka të bojë zgjatë e ditës? Për çka këse ato zot e kishin paganët dritën si zot, edhe kur u zgat nota atë shumë dhe dita u shkortu, pretendoni se zot i tire ashtë së mu, edhe ato u ligën dhe u brengosën dhe u mërzitën. E pastaj me 25 djetor leo të ndërshën fillon mu barazuan nota me ditën, fillon që nota të shkurtohet e dita të zgjatet. Për këtë arsia ato manifestonin dhe kremtonin se zoti jon ka bo ka zonë me bo mirë. E zoti jot është drita, zoti jot është dita, zoti jot është dielli. Pra të leo të ndërshëm as ato s'ka të boje me ta. E unë e po pisë këtirve komtarve të cilët në shiten patriota. A na i dim se kush janë patriot, që to të në shiten patriota në luftrat të cilët janë zhvillu në trojet tona, mos po paskon deti Adriatik, to kishin mri në Afrikë. E dim se sa patriota janë, për jashtim të disa nga ato, pra leo të ndeshëm për njësi këto patriotat, le da tregojnë në dalin se çka ka lidhje me shqiptarin bredhi edhe festat e fund vitit. A ka lidhje një çështje e dinit? Çështja që ka lidhje ka thonë pejgamberi Allahut, ju kemi një gjek që fotat dhe krishterët hap pas hapi, plëm pas plëme, me mujt dikon dënjani pre atinve me, nëse e shifni që hinë birën e ardhucit, keni me i dhe ju. Po ka një transmitim runa zot, tha me pa njoni që ban, me pa njonin që ban zinome në nënën e vetë, do të bani dhe ju. Dhe njoj për neve thot e staufirullah, kjo nuk ndonë shqiptari. Ku që ka me mendu se këto dilberat në dalin mezin e shqiptarë? Ku që ka me mendu se këto gejat në dalin mezin shqiptarë? E ka me mendu dikush? A tha për Omeri Allah se nëse përpichën ato me i birën ardhucit, keni më përpichë dhe ju me i. E dita vledhë të ndërshëm dhe me ketë e përfundoj pse neve së në lejohat për çkak se besnimi tyre ash i gabuar. Besimi tyre pretendojnë se Isaja gjali Zotit, e na i thojmë Allahut lem yelid wa lem yulad, dhe kjo kundërshtohet me Zotin ton. Për këtë arsye na nuk i urojmë ato për ta respektu fen ton. E nëse aje ka thi normat e fes dhe vet, ma ka uru mu diçka që janë kontradit apo në kundërshtim me fen e ti, aje ka thi fen e vet, i ka thi normat e fes dhe vet. Nuk do të thot që dhe ne mi thi normat e fes ton,
për t'i gëzu të qert, për shkak se Allahu Azogjel është më meritor të gëzohet. Allahu Azogjel është më meritor vëllahi të gëzohet. Allahu për këtë biftan thot, te kedu se me watu jetë fattar në minu atë në shakull ardu atë khirru lë gjibalu hadda. A dini se akon të bëlsit qeli, edhe toka duke u shafit, dhe male duke u shkri, për shka këtë biftan që e kanë gjitë Zotit Allahut Azogjel. Lësim Allahun Azogjel, që Allahu Azogjel të në band të dashur besimin ton, të në band të vendoshur besimin ton, të në ban neve që dalmi për Allahut Azogjel faqebar, të përmbajtur në fen Allahut Azogjel, si që dënë Allahut Azogjel dhe është razi wa kulu kovli hadha, wa astaghfirullahi li, wa lakum, wa alhamdulillahi, rabbil alamin, wa kibu salam.